shikues, juftë të nëndishin në këta apsir informative këtu në News 24, fillimisht që njohë me titut kryesor. Krimi në Durrës, News 24 zbardosjen pëllu meta kundër fejesës së vajzës 19 vjeçaria dëshmi kontradiktore për rolin e nënës. Krimet makabre që tronditën familjet shqiptare në dekadën e fundit, protagonist fëmijët. Hapte profile false me foto e video të qytetarve dhe ju kërkonte 1000 euro për t'i fshirë pranga 22 vjeçarit në Tiranë. Me standarde evropiane dhe trupat blind të NATO-s publikohen për herë të parë pamjet e bazës sajrore të Kuçovës. Kosovë, zbulohet laboratori drogës në komunën me shumit serbe, arrestohet një dyshuar në pikën kufitare. Zgjedhjet në SBA, Donald Trump rrëzon kundërshtare Nikki Haley dhe në vendin e saj të lindjes fiton Karolinën e Jugut. Lufta në Gaza, mira izraelit në protest për lirimin e pengjeve nga Hamasi, Izraeli dërgon negociator në Katar për anë pushim. Njemi tani më gjërësish, vajza 19 vjeçare e familje Smeta ka dhënë dëshmi 8 kontradiktore para prokurorve për rolin e nënës së saj Blerina Meta, e cila është nën hetim në gjendje të lirë, e dyshuar se kreu veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Në dosjen hetimore, 19 vjeçaria thot se me të ëmën pastroi gjaku në divanin ku vraj jati, dërsa në një tjetër dëshmi thot se nëna saj mësoi krimin nga policia. News 24 ka zbardhur detajet të reja nga dosja hetimore e familjes Meta, ku tre fëmijët janë të arrestuar, ndërsa Oma është në hetim pasi dyshohet se kishte djeni për vrasjen makabre të bashkëshortit të saj, Pëllumb Meta. Vajza 19 vjeçare e familjes Meta ka dhënë dëshmi kontradiktore para hetuesve. Për rolin e nënës së saj, Blerina Metës, vendodhja e së cilës mbajt e fshet për shkak të sigurisë. Kruaja ndodhet në hetim në gjendje të lirë e dyshuar se kreu veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Blerina Meta vazhdon të mohoj se ishte në dijeni të ngjarjes, pavarësisht se në një nga dëshmitë e shumta që vajza e saj 19 vjeçare ka dhënë mbi ngjarjen, në dosjen hetimore thotë se Oma, kur mbërriti në banesë, u trondit tej mase pasi mësoi se çfarë kishin bërë fëmijët në bashkëpunim. Kur mami u kthye në shtëpi, u trondit nga ajo që kishin bërë. Të dyja qëndruam në shtëpi, pastruam vendin dhe divanin nga gjaku, aty ku vëllai qelloi babin. Ne i ngjitëm divanin në katë dytë, ndërsa dy vlezrit u morën me groposjen e trupit, ka thënë vajza përpara prokurorëve. Kjo dëshmi e saj edhe është pasuar nga një tjetër dëshmi tejet kontradiktore 19 vjeçares, e cila nuk i ka qëndruar të njëjtit version. Vajza në këtë dëshmi të re shfaqson të ëmën nga çdo implikim në ngjarje, duke i qëndruar versionit se ajo e kishte mësuar këtë vërtetën vetëm pasi e kishte zbuluar policia. Mami ka dalë pas dreke pasi merrej me punët e bujqësisë. Kur erdhi, ajo nuk vuri re asgjë. Nuk u shqetësua për mungesën e babit pasi mendoi se kishte dalë për punë. Shkruhet në një tjetër deklaratë në dosjen hetimore të dhënë nga 19 vjeçaria, e cila shfaqson në këtë mënyrë të ëmër si personi tjetër që kishte dijenin mbi krimin e kryer. Sa kaq, versioni që vrasja ka ndodhur për shkak të një fejese të padëshiruar nga vajza Ygerta Meta, është rrëzuar prej familjes ku mendoi se do të fejoj 19 vjeçaria. Të pyetur nga policia, ata kanë pohuar se pavarësisht dëshirës së tyre për të lidhur krushqi me familjen Meta, i ati vajzës Pëllumbi ua kishte bërë të qartë se krushqia nuk mund të bëj, pasi vajza do të vazhdonte shkollën dhe se nuk kishte asnjë plan për ta fejuar. Tret arrestuarit Hysen, Hygerta dhe Amarildo Meta, përkatësisht motor e vllah të hënën, pritet të dalin në gjykat për t'u njohur me masën e sigurisë. Mbi tre fëmijët rëndojnë akuzat e vrasjes për rrethanat familjare në bashkëpunim si dhe moskallëzim krimi. Vrasje me armë zjarri, mbytje me duar, dhunë fizike deri në vdekje, deri në prerje koke ishin disa nga krimet më të bujshme në familjet shqiptare për gjatë kësaj dekade, ku protagonisti ishin fëmijët, të cilët me gjak ftohtësi të frikshme ju morën jetën prindërve. Ndjekim kronikën në rasteve makabre që tronditën mbar opinionin publik gjatë dekadës së fundit.
Pa u mbyllur ende muaji i dytë i vitit të por sa nisur, mbar opinioni publikut rondit nga një krim makabër, në Shenavlash të Durrësi tre fëmijët vranë të atin dhe varrosën në kasollën pranë banesës, një histori tronditëse. 50-vjeçari Pëllum Meta ishte viktima radhës së krimeve në familje shqiptare që po marrin gjithnjë më shumë për masa të frikshme dhe ku autor janë pikërisht fëmijët. Vrasje me armë zjarri, mbytje me duar, dhunë fizike deri në vdekje e deri në prerje koke ishin disa nga krimet më të bujshme në familjet shqiptare për gjatë kësaj dekade, ku protagonist ishin fëmijët të cilët me gjak totësi të frikshme ju morën jetën prindërve. Vështirësi ekonomike, probleme të shëndetit mendor, por edhe problematikat të tjera brenda familjeve janë disa nga shkaqet e rritjes së këtij fenomeni vrastar në shoqërinë shqiptare dhe që kërkon nevojën e hedhshme të ndërhyrjes institucionale. Janë tragjedi që ekspozojnë traumat dhe depresionin e madh brenda familjes në shoqërinë tonë. Kjo është kronika e rasteve makabre. 21 prill 2016, Ardit Zenel Hoxha, 30 vjeç, mbyti me duar nënën e tij Hedije Zenel Hoxha, brenda në shtëpi në lagjën Çlirimit të Elbasanit. I riu sipas policisë vuante prej kohësh nga depresioni dhe ishte në vështirësi ekonomike. Pak ditë para ngjarjes së rënd ishte larguar nga puna në një firmë shpërndarje shtëpie energjike me arsyetimin se ishte i lodhur dhe nuk ndihej mirë. 29 qershor 2017, burre grua, Ali e Jeni Jenika u gjetën të vdekur në derën në shtëpisë në Durrës. Brasës i të dyve ishte djali Leo Nika, 29 vjeç, i cili pas një debati që lloj drejtyre me çifte. Ngjarja në atë kohë dyshohej se ndodhi për shkak të problemeve psikologjike dhe problemeve që kishte me alkolin. 7 qershor 2018, Qemal Sela, 26 vjeç, qëlloi me plumba automatiku nënën dhe baban e tij, Flamur Sela, 55 vjeç, dhe Zeqimete Sela, 50 vjeç. I riu ishte kthyer një ditë më parë nga Anglia dhe kishte debatuar rënd me të atin Flamurin. Dyshimet e hetuesve u lidhen me shkakun se ai nuk kishte sjell para nga jashtë. Në grindje djali u kërkoi llogari prindërve për dy prona që kishte bler më herët. 6 gusht 2020, në Buqimas pranë qytetit të Pogradecit, 44-vjeçari Olsi Çekiçi, pas një konflikti verbal me të ëmën, Firdes Çekiçi, rrëmbeu thikën nga kuzhina dhe e vrau atë. Më pas i preu kokën dhe javari tek porta e shtëpisë me gjak totësi. E gjithë ngjarja ndodhi në sy të vajzës së mitur të autorit. 26 korrik 2021, Ylber Lezi, 47 vjeç, u vra me sende të forta në shtëpi nga gruaja dhe vajza e tij, Mine Lezi dhe Aida Lezi, 51 dhe 21 vjeçe në Bulqiz. Lezi ishte përdorues i rregullt i alkoolit, ndërsa gruaja e tij me probleme të shëndetit mendor. Familja jetonte në kushte të mjerueshme ekonomike, ndërsa edhe vajza kishte nisur të shfaqte shenja depresioni. 25 gusht 2022, Marniglen Muhametaj, 30 vjeç, vrau me sende të forta baban e tij Qemalin, 73 vjeç, në Greshnicë të Mallakastrës. Për shkak të gjendjes mendore, 37 vjeçari nuk shfaqi shenja pendimi edhe gjatë marrjes në pyetje me njëherë pas arrestimit, ndërsa para hetuesve tregoi me detaje të gjithë skenën e krimit. 1 shtator 2023, Mato Gluçaj, 23 vjeç, organizoi vrasjen e babait në Gjorm të Vlorës. Në sobën me gaz, që e mbanin në oborrin e shtëpisë, vendosi eksploziv, sapo babai Durmish Gluçaj, 56 vjeç, u afrua, djali e shpërtheu lëndën plase me mekanizëm elektrik. I riu e vrau të atin e verbër, pasi e dhunonte vazhdimisht dhe fillimisht tentoi të fshehë ngjarjen. 11 shkurt 2024, Ike Sokoli u gjetë vdekur në banesë nga nipi në fshatin Vilbashtov të Rogozhinës. 75 vjeçaria humbi jetën nga dhuna fizike të birit Ndriçim Sokoli, 35 vjeç, me probleme të shëndetit mendor, i cili ishte shoqëruar më herët në spitalin psikiatrik. Nën e bir jetonin të vetëm në shtëpi. Një 47-vjeçare është vetë hedhur nga kati i tretë i spitalit të traumës, duke gjetur vdekjen e menjëhershme. Mësohet se 47-vjeçari vuante nga probleme të shëndetit mendor dhe ishte paraqitur në spital për ndihmë mjekësore një ditë më parë, pasi ishte vetë plagosur me thikë.
Një ngjarje rëndë është regjistruar në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele, ku një 47 vjeçar është vetëhedhur nga kati i tretë i spitalit të traumës, duke gjetur vdekjen e menjëhershme. 47 vjeçari M. Hysa ishte paraqitur në spital për ndihmë mjekësore një ditë më parë, pasi ishte vetë lagosur me thikë në tepelen. Mësohet se 47 vjeçari vuante nga probleme të shëndetit mendor dhe sipas dëshmive të familjarëve kishte dëmtuar edhe më parë të kryente vetvrasje. Në momentin kur 47 vjeçari ka kryer aktin ekstrem duke u hedhur nga kati i tretë i spitalit, ka qenë së bashku me të motrën, e cila nuk ka mundur dot ta parandaloj, pasi 47 vjeçari ishte person i dhunshëm. Një 22 vjeçar është vënë në prangat e policisë pasi akuzohet se merrte fotografi dhe video të qytetarëve të ndryshëm, të cilat i publikonte në profile false me shprehje fyese dhe denigruese, dhe për fshirjen e tyre kërkonte para. Krimi kibernetik i policisë së Tiranës ka zbuluar se 22 vjeçari Endri Xhaferi, në këmbim të fshirjes së profileve në rrjetet sociale që përmbanin foto dhe video të cilat u përkisnin personave të ndryshëm, kërkonte shumë aparash që shkonin deri në 1000 euro. Nga veprime hetimore të kryera ka rezultuar se 22 vjeçari merrte fotografi dhe video të personave të ndryshëm në rrjetet sociale, të cilat i publikonte në profile false me shprehje fyese dhe denigruese. Blut njoftojnë se nga verifikimet e kryera ka rezultuar si Riu është autori disa ngjarjeve të kësaj natyre kriminale për të dëmtuar ata që jetojnë brenda dhe jashtë Shqipërisë. Gjatë hetimeve është dokumentuar edhe një ngjarje vjetër nga sektori për hetimin e krimeve kibernetike. Në Kuçovë do të inaugurohet baza e parë ajrore e NATO-s në Ballkanin Perëndimor. Baza ajrore taktike e Aleancës është pothuajse operacionale. Komandanti i Forcës Ajrore Shqiptare, General Brigade Ferdinand Dimo, thotë se po bëjnë përgatitjet e fundit, teksa shton se baza ka kapacitete për të mbajtur avion luftarak. Baza ajrore taktike e NATO-s në Kuçovë do të jetë tërësisht operacionale më datën 4 mars. Përgatitjet për inaugurimin janë duke u finalizuar edhe me ndihmën e Agjencisë së NATO-s për mbështetjen dhe prokurimet. Ministria e Mbrojtjes ka shpërndar pamjet brenda bazës taktike, ndërsa komandanti i Forcës Ajrore General Brigade Ferdinand Dimo shpjegon përgatitjet e fundit që po bëhen. Në vitin 2021 u parashikuan të kryeshin investimet për rivitalizimin e instalimeve të bazës Kuçovës. Tashmë sot jemi në përfundim të implementimit të tre projekteve të rëndësishme, siç është sistemi i rrethimit dhe i sigurisë, po ashtu dhe i mbrojtjes perimetrale të bazës. Nga NATO janë të investuar afërsisht 50 milion euro dhe më shumë se 5 milion euro janë investuar nga qeveria shqiptare. Mendojmë që data 4 mars të jetë një ditë festive për një instalim të ri ushtarak në shërbim të vendit dhe në shërbim të NATO-s. Sipas komandantit të Forcës Ajrore, baza taktike e NATO zotron kapacitetet e mbajtjes së avionëve luftarak. Ajo do të shërbejë për misionet operacionale të Aleancës në rajon për t'u dislokuar me shpejtësi. Në të janë instaluar edhe linjat për të mbështetur qendrën e komandim kontrollit. Trupat e Forcës Ajrore të stërviten në bazë, por jo vetëm dhe kaq. Trupat e NATO-s dhe mjetet fluturuese të NATO-s të akomodohen, të stërviten dhe të fluturojnë duke u nisur nga baza ajrore e Kuçovës, tash një bazë ajrore taktike e NATO-s. Baza taktike NATO-s në Kuçovë pritet të sjellë përfitime ekonomike dhe sociale për zonën dhe komunitetin. Ka një impakt të jashtëzakonshëm zhvillimor në komunitet dhe në të gjithë hapësirën e qarkut Berat. Në ceremoninë e inaugurimit të bazës të NATO-s do të marrin pjesë përfaqësues të Shtetit të Lartë Shqiptar dhe të Aleancës. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka reaguar ndaj mesazhit të kreut të shtetit Bajram Begaj, i cili përmes një postimi në Twitter rikonfirmoi mbështetjen e Shqipërisë ndaj popullit Ukrainas në dy vjetorin e luftës me Rusinë. Zelensky vlerësoi mbështetjen e Shqipërisë, ndërsa theksoi se pret me padurim sigurimin e një të ardhmeje paqësore. Faleminderit për fjalët tuaja të mira dhe solidaritetin e palëkundur me Ukrainën, Bajram Begaj. Ne vlerësojmë mbështetjen e Shqipërisë dhe presim me padurim sigurimin e një të ardhmeje paqësore evropiane si për vendet tona, ashtu edhe për Europën në tërësi, shkrua në Twitter presidenti i Ukrainës. Ecim të kemi informacionet të tjera, banor të krahinës Lumit të Vlorës janë bledhur sërish për të protestuar kundër ndërtimit të ujësjellësit në fshatin Kuç, i cili do të marrë ujë nga lumi i Shushicës për banorët e Himarës.
Në mbrojtje të lumit, 10 banor të fshatit Kuç në Vlorë janë ngritur sërish në protest të shtunën kundër ujësjellësit në rrjedhën e Shushicës. Pjesëmarrës në protest ishin edhe banor që përfaqësonin 37 fshatra që përshkrohen nga lumi. Me pankarta në duar me sloganin Larg duart nga Shushica, ata kundërshtojnë projektin e qeverisë që prej janarit të vitit të kaluar. Nëse do na e marr, vit na marr dhe shpirtin. Banorët shprehen se projekti po merr ujin nga burimi i lumit Shushica për të furnizuar banorët e bashkisë së Imarës. E nuk do të lejojmë që ne të na marrin ujin dhe të kalojnë Imarës. Detyrimisht ulja nivelit do bjerë, pastaj është faza më kritike korrigush, ajo është. Thonë se lumi Shushica është i vetmi burim jetese për këto zona. Është uji që vaditin tokat, teku bagëtia pi ujë, por edhe një atraksion turistik për bukurinë e zonës. Janë mira krenë bagëtie që tonë me këtë lumë dhe ne jemi kundra këti projekti. Ky ujë është jetë për ne, është e ardhmja jonë, është zonë e bukur. Unë mendoj se bashkia i marë nuk do të marë këtë ujë. Ambasada Gjermane të trihje për një herë është... Të gjithë pa ujë jesëm, tokat, ku zdoj punoj më ta, që janë pa ujë tokat, gjitha të projekt. Ata i bëjnë thirje kryeministrit Rama që të shikoj dëmin që usjell projekti prej 9.5 milion euro dhe të ndali atë si investim. Si nuk e reagon në ore, di Rama ore, ne nuk kërkojmë në gjithë tjetë, kërkojmë vetë mujt për vadit tokat ore, po pse po ne e bënë këtën, po na merë dhe gjanë more burë, na merë më të rëzishme, më domosdoshme në ore. Protesta pajësore u mbajt te kura e Laskos në fshatin Kuç. Banorët e tre fshatrave në Puk protestuan kundër projektit për ndërtimin e 4 hecëve që sipas tyre do të dëmtojnë burimet ujore dhe ekosistemin e kësaj zone me potencial turistik. Lejet dhëna për ndërtimin e 4 hecëve në zonën e Kalivares në Puk kanë hasur në kundërshtin e komunitetit të tre fshatrave që preken nga këto projekte. Banorët e Kalivares, Mesulit dhe Kimzës u ngritën në protest këtë të diel ku me pankarta hiqni dorë nga heci, se do të ketë pasoja materiale dhe njerëzore. Kërkojnë mosbatimin e këtyre investimeve të cilat dëmtojnë burimet ujore dhe ekosistemin e kësaj zone me potencial turistik. Ne si banor e këtyre tre fshatrave, Mesul, Kimës, Kalivare, ju mi e drejtuar edhe vitit 2017 të gjitha institucioneve, si në këtë institucion, që nuk jemi dakord për ndërtimin e kësaj vepre. Por kërkesat tona, si duket, nuk kanë marrë parasysh. Prandaj shohim se këto detyra jona, që të mbajmë natyrën, që të parë tona na kanë lënë, si dhe të jotë lëmë trashëgim brezave të arshëm. Pasojat janë të palukurishme. Tjesh niveli 1.000 ose 2.000 metra mëjët më nëllës, e mëjët kë jetojmë na, tjesh pa një pikuju. Ky vend banohet mbi 500 vjetë, uj ka qanë aty ku ka qanë dhe aty duhet rrje. Të person që vjen si uzurpus, me mjetet rana, me dëmtu natyren, pyet, ujrat tonë, tokën tonë, trashëgimin tonë që nga kanë lanë partë, ai nuk do të përcillet si mik dhe si dashamirës. Janë bërë gjitha veprimet nga njerëzit nga ana ligjore, janë mbledh firmat, janë mbledh, është bërë peticioni gjithë komuniteti këtu, masivisht është kundra këtij hidrocentrali. Banorët akuzojnë institucionet për falsifikim të firmave duke paralajmëruar, kallëzim penal në prokurori për personat përgjegjës, ndërsa janë të vendosur në betejën e tyre për mbrojtjen e burimeve ujore të zonës. Ujin nuk ja kemi nal hasmit në Tomale. Si ta nalim ujin ne njerëzve që jetojnë këtu? Pa ujtu s'ka jetë. Shteti shqiptar të marrë masa në vendet e mbrojtura, në vendet që ka përcaktuar dhe ligjet e veta që atje ku janë zonat mbrojtura të japë jetë njerëzve, se nuk ka zonë pa jetë, pa njerëz. Të bëjë programe që të bëjë, zhvilloj vend ku të zhvilloj, po jo me hece, me privacione, me korrupsione. Hajde qeveri ulu me ne kam krysh, hajde ti investitor, e ta dim që halli ke, jo me firmosh dhe për skuta. Firmat t'i zhojnë shteti, jo na. Janë falsifiku, djerë sa thonë jo, këtë, ato janë falsifiku me. Banorët e fshatrave Kalivar, Mesul dhe Kimz kanë përgatitur edhe një peticion i cili do i dërgohet institucioneve qendrore, ku kërkohet anullimi i lejeve për ndërtimin e heceve, po ashtu, çështja sipas tyre do të ndiqet ligjërisht edhe në gjykat. Policia e Kosovës njoftoi se ka zbuluar një laborator droge në një fshat në qytetin Verior Leposavić, si dhe ka arrestuar një të dyshuar për këtë rast në Jarinj, pikën kufitare me Serbinë. Policia e Kosovës tha se kishte marrë informata të shtunën se në një shtëpi në fshatin Graniçan të Leposavićit dyshohej se po kultivoheshin bim kanabisi.
Policia e Kosovës njoftoi të dielën herët se kishte zbuluar një laborator droge në një fshat në qytetin verjor Leposavić, si dhe ka arrestuar një të dyshuar për këtë rast në Jarinj, pikën kufitare me Serbinë. Policia e Kosovës tha në një komunikat për mediat se kishte marrë informata të shtunën se në një shtëpi në fshatin Graniçan të Leposavićit dyshohej se po kultivoheshin bim kanabisi. Njësia antidrog shkoi në vendin e ngjarjes dhe gjatë bastisjes në një dhomë të shtëpisë gjeti dhe sekuestroi rreth 23 bim të mbjella të dyshuara si kanabis me gjatësi prej 40 cm drejt në 1.85 m, si dhe pajisje të tjera të cilat evojiten për improvizimin e laboratorit. I dyshuari 43 vjeç u identifikua dhe u kap në pikalimin kufitar mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas komunikatës së policisë, ai u dërgua në paraburgim për 48 orë me urdhër të prokurorit të rastit. Policia tha se një pjesë të bimve të dyshuara si kanabis i mori si mostra për testime laboratorike, ndërsa pjesën e mbetur e shkatorroi me urdhër të prokurorit. Kjo nuk është hera e parë që policia e Kosovës kryen aksione kundër drogës në veriun e vendit të banuar me shumicë serbe. Misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë KFOR bëri të ditur se situata në komunën e Zveçanit është e qëndrueshme dhe si rjedhoi trupat e tij janë larguar nga ndërtesa komunale ku ishin vendosur pas tensioneve të vitit të kaluar. Si rezultat, njësit nga batalioni i forcave rezerv të KFOR-it nuk do të jenë më të pranishme në ndërtesën komunale, por do të vazhdojnë të qëndrojnë në zonë për të zhvilluar kontrollet e rregullta për të garantuar mjedis të sigurt për të gjithë banorët e kësaj komune, thuhet në një njoftim të KFOR-it. Tensionet në komunat në veri të banuara me shumicë serbe shpërthyen në maj të vitit të kaluar, ku kryetarët shqiptar të dalë nga zgjedhjet e prillit, që u bojkotuan nga qytetarët serb dhe përfaqësuesit politik të tyre, u shoqëruan me forca policore për në ndërtesat komunale. Rreth 90 pjesëtarë të forcave paqëruajtëse u plagosën gjatë përleshjeve me protestuesit serb. Do shkojmë tani me një lajm të fundit. Një 40 vjeçar ka rënë në det teksa ishte duke peshkuar në Porto Romano. Do thitemi tani me gazetaren Klodiana Haxhiaj për më shumë informacione. Klodi, të përshëndes, cilat janë detajet e fundit që lidhen me këtë ngjarje? Përshëndetje Deliana. Ka qenë një diel jo e mirë, një diel fatkeqe kjo për një 40 vjeçar banor i lagjes numër 14 në Shkovet, i cili së bashku me vllajin e tij dhe një shok të tyre, peshkatar amator, ka humbur jetën, dyshohet se ka humbur jetën në det, në bregdetin e Porto Romanos. Burimet policore bëjnë me dije se rreth orës 15:10 minuta, Aurel Ndoni, 40 vjeç, së bashku me vllajin e tij 33 vjeçar dhe një shokun e tyre, po banor të lagjes 14 të Shkovetit, janë drejtuar bregdetit të Porto Romanos për të gjuajtur peshk, ata njihen si peshkatar amator, ndërkohë që aksidentalisht dyshohet se ka rrëshkitur nga shkëmbi ku gjuanin me grep në det dhe dalgët e kanë tërhequr duke mos dalë më. Me njëherë ka qenë vllai i tij i cili ka lajmëruar policinë e Durrësit, është lajmëruar policia kufitare dhe polumbarët, të cilët janë duke kërkuar edhe për trupin e 40 vjeçarit në bregdetin Adriatik. Errësira e pasdites, por edhe deti i medal dhe ka bërë të pamundur për momentin edhe gjetjen e trupit të tij, ndërkohë që vazhdojnë kërkimet për 40 vjeçarin. Sipas policisë së Durrësit, së tre persona, të cilët njihen si peshkatar amator, gjuajnë me grep në këtë zonë, ndërkohë që diela e sotme ka qenë ditë pushimi, të tre personat, të dy vëllezrit së bashku me shokun e tyre, kishin menduar që ta kalonin pasdites në zonën e Porto Romanos duke gjuajtur peshk, por ashtu siç e përmenda, rasti i aksidental ka bërë që ai të bjerë nga shkëmbi për të mos dalë, ndërkohë që janë polumbarët duke kërkuar edhe për trupin e tij. Mirë Klodi, të falenderoj për të gjitha informacionet që përcollën në studio. Faleminderit juve. Vjojmë me informacionet të tjera, Donald Trump korri një tjetër fitore në zgjedhjet paraprake republikane në Karolinën e Jugut për ballë rivales të tij Nikki Haley. Humbja i dha një goditje dërmuese Nikki Haley, e cila ka lindur në këtë shtet dhe madje ka shërbyer si guvernatore nga viti 2011 deri në 2017. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump, në poshtë i ish ambasadoren amerikane në OKB Nikki Haley, në zgjedhjet paraprake republikane në Karolinën e Jugut të shtunën.
Humbja i dha një goditje dërmuese Nikki Haley, e cila ka lindur në këtë shtet dhe madje ka shërbyer edhe si guvernatore nga viti 2011 deri në vitin 2017. Në zgjedhjet paraprake të mëparshme, Republikane Trump mundi Haley në Iowa, New Hampshire dhe Nevada. Në fjalimin e fitores, Trump deklaroi se ai kur nuk e kishte parë partinë Republikane kaq të unifikuar sa tani, pasi u bë fituesi parashikuar në zgjedhjet paraprake të Karolinës së Jugut, duke vënë dukje se rezultatet janë një fitore edhe më e madhe nga sa i priste. Një numër në rritje i figurave republikane i kanë kërkuar Nikki Haley të braktisë gara në mënyrë që të fokusohen në luftën kundër partisë demokratike. Në një fjalim të shtunën mbrëma, Haley u zotua të vazhdoj fushatën e saj presidenciale 2024 për te i garës të shtunës. Në fjalimin e saj të tituluar Lufta vazhdon, Haley tha se ajo nuk do të heqë dorë nga kjo luftë kur një shumica amerikanëve nuk e miratojnë Trumpin dhe presidentin Joe Biden duke i akuzuar të dy për përçarjen e vendit. Zgjedhjet paraprake presidenciale amerikane që zgjasin deri në qeshor i paraprin konventës kombëtare republikane në Korri ku kandidati presidencial i partisë zgjidhet zyrtarisht nga delegatët e ndjekur nga konventa kombëtare demokratike në muajin gusht që i paraprin ditës së zgjedhjeve presidenciale më 5 nëntor. Shëbaja dhe Britania e Madhe kryen sulme të tjera kundër 18 objektivave të rebelve Huthi të shtunën përfshirë objektet e ruajtjes raketave në Jemen. Mbretëria Bashkuar bëri të ditur se aleatët vepruan për të degraduar më tej aftësitë e rebelve Huthi. Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe kryen sulme të tjera kundër 18 objektivave të rebelve Huthi të shtunën përfshirë objektet e ruajtjes raketave në Jemen në raundin e fundit të aksionit ushtarak kundër grupit të lidhur me Iranin që vazhdon të sulmojë anijet në detin e Kuq. Sulmet u kryen kundër objektivave Huthi në 8 zona të ndryshme dhe përfshinin gjithashtu sisteme të mbrojtjes ajrore, radar dhe një helikopter, thanë zyrtarët. Mbretëria e Bashkuar bëri të ditur se aleatët vepruan për të degraduar më tej aftësitë e rebelve Huthi. Në një deklaratë të përbashkët, Pentagoni tha se sulmet e nevojshme dhe proporcionale të së shtunës shënjestruan në mënyrë specifike 18 objektiva Huthi në 8 zona të ndryshme të Jemenit, të lidhura me objektet nëntoksore të magazinimit të armëve, objektet e ruajtjes së raketave, sistemet ajrore pa pilot, radarët dhe një helikopter. Këto sulme të sakta kanë për qëllim të prishin dhe degradojnë aftësi që Huthit përdorin për të kërcënuar tregtin globale, anije detare dhe jetën e marinarve të pafajshëm në një nga rrugët ujore më kritike në botë. Sulmet u kryen me mbështetjen e Australisë, Bahreinit, Kanadas, Danimarkës, Holandës dhe Zelandës së Re, u theksua më tej në deklarat. Më pas, sekretari amerikan i mbrojtjes, Lloyd Austin, theksoi se Amerika nuk do të hezitojë të ndërmarrë veprime sipas nevojës për të mbrojtur jetët dhe rrjedhën e lirë të tregtisë në një nga rrugët ujore më të rëndësishme në botë. Mira njerëz mbajtën një tubim në Tel Aviv, mbrëmjen e të shtunës për pengjet që ende mbahen nga Hamasi në Gaza, teksa kabineti luftës i Izraelit redakor të shtunën të dërgoj negociator në Katar për të vazhduar bisedimet drejt një armë pushimi. Bisedimet synojnë kthimin e rreth 130 pengjeve të mbajtura në Gaza. Mira njerëz mbajtën një tubim në Tel Aviv mbrëmjen e të shtunës për pengje që ende mbahen nga Hamasi në Gaza, teksa kabineti luftës i Izraelit radakor të shtunën të dërgoj negociator në Katar për të vazhduar bisedimet drejt një armë pushimi. Bisedimet synojnë kthimin e rreth 130 pengjeve të mbajtura në Gaza, thanë zyrtarët dhe mediat lokale. Delegatët izraelit u kthyen të shtunën nga bisedimet e paqes në Paris, ku takuan të premten me ndërmjetësuesit e Katarit, Egjiptit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët kishin ndihmuar në armëpushimin e muajit nëntor, gjatë të cilit u liruan 10 robër të Hamasit në këmbim të lirimit të burgosurve palestinez. Hamasi ka kushtëzuar më parë lirimin 130 pengjeve izraelite me lirimin nga burgu të mira militantëve palestinez dhe me ndalimin e ofensivës ushtarake në Gaza, për të cilën zyrtarët mjekësor në enklavë thonë se ka vrarë rreth 30.000 njerëz. Izraeli ka kundërshtuar publikisht një lirim kaq të madh të burgosurve
dhe thot se çdo ndërprerje luftimeve do të ishte e përkohshme pasi synon të shpërbëj Hamasin, një fraksion i konsideruar organizatë terroriste nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Ndryshëm temën e informacioneve, për 3 ditë me radhë me humor, këngë, bejte, maska, ngjyra, qyteti Shkodrës kremtoi karnavale tradicionale. Pjesëmarrës nga Shqipëria dhe Kosova morën pjesë në karnavalet e Shkodrës, traditë e hershme këtij qyteti që kremton prej më shumë se 160 vitesh. Me humor, këngë, maska dhe ngjyra, Shkodra kremtoi për 3 ditë me radhë karnavale tradicionale. Në qytetin ton në Shkodër erdhen prap karnevalet, të mlidhemi i madhe i vogël, të kjajm dertet e të kjajm halet. Beta gjitë, fortundi, dikur pavlin peka në Itali, shumë herë me beta janë nga shmu, me zevdetën, rënë e mu. Ah, kjo drejt, po karadhek. Kisi vjen një kësoj një pik, 30 vjet në alon pabrek, kësi sistem demokratik. Kryeministri Edi Rama së bashku me familjen mori pjesë në karnavalet e Shkodrës, ndërkohë miqë nga e gjithë Shqipëria, por edhe Kosova, mbushën qytetin e Shkodrës për këto karnavale. Nga Gjilani. Nga Gjilani. Në kasë për karnavalin. Si po ju duket atmosfera? Shumë bukur, dhe tash e mi knaqë. Na pëlqen shumë Shkodra. Sot çfarë po ju bën më shumë përshtypje nga detajet? Po veshjet e personave që marrin pjesë në karneval, edhe vetë popullësia këto është shumë miqësore, shumë ambient pozitiv. Fëmijët dhe të rinjtë e qytetit shijuan këtë festë. Muzika, veshjet tona. Muzika dhe kërcimi. Shumë bukur, më pëlqejnë shumë, ka një alegri të papame dhe pozitivitet shumë. Një atmosferë shumë e bukur, veshje tradicionale veneciane, që veshjet me rastin e karnavaleve. Shumë bukur, gjithçka shumë e hareshme, shumë e gëzueshme. Për mua është hera e parë që marr pjesë në një karnaval. Edhe jam shumë i lumtur, diçka ndryshe, por shumë e bukur. Karnavalet janë një traditë e hershme e Shkodrës, e cila gjithnjë ka krijuar një atmosferë fantastike. Dikur janë festuar madhështore nga privat e asaj kohë, duke fillu me Marubin, me Roknushin, janë kenë diçanet private të cilat e kanë organizu. Ata janë kenë të gëzushme, janë kenë tip në përqytet, s'kan pas dalë katolike, musliman e kësi, janë kenë tip për të përbashkës. Shoqëruar nga banda muzikore e qytetit, karvani karnavaleve përshkoi rrugët kryesore të qytetit të Shkodrës, duke ndezur atmosferën e qytet me disa ndalesa. Në fund karnavalet përfunduan me djegjen e dordolecit, e cila simbolizon largimin e së keqes dhe triumfin e së mirës. Karnavalet janë një traditë e hershme e Shkodrës që kremtohen prej më shumë se 160 vitesh. Në të gjithë kurorën e atraksioneve kulturore, Muzeu Ikonografik Onufri është guri që jep bukurinë më të madhe guidave në qytetin e Beratit. Drejtori Onufrit, Miklor Pasku, thotë se gjatë vitit që lan pas, muzeu vizitua nga mbi 76.000 shqiptarë dhe të huaj. Rritja e numrit të turistëve të huaj në Berat i kaloi çdo parashikim vitin që lan pas. Sipas të dhënave nga agjenci turistike dhe ato të kulturës, statistikat tregojnë se më të vizituara kanë qenë Muzeu Kombëtar Ikonografik Onufri, Kalaja dhe dy lagjet muzeale, Mangalem dhe Goricë. Në gjithë kurorën e atraksioneve kulturore, Muzeu Ikonografik Onufri është guri që jep bukurinë më të madhe dhe përfundimi final i gjithë guidave në qytetin e Beratit. Drejtori i muzeut, Miklor Pasku, thotë se viti 2023 ishte viti i turizmit për Beratin me sezonin që zgjati deri në muajin nëntor, përsa muzeun ikonografik e kanë vizituar mbi 75.000 persona. Interesi është i lartë nga europianët, por ka dhe nga ata që vinë nga Japonia e largët. Po themi edhe për muzeun tonë, duke që përfshihet patjetër në guidën edhe në numrin e lartë të vizitorëve që ka njohur dhe qyteti Beratit. Ne flasim për shifra mbi 75.000 vizitorë, që është gati dyfishi i atyre që e kanë vizituar muzeun në vitin 2022. Patjetër është përtej dhe çdo kapaciteti ndonjëherë, sidomos muajt e verës, por këtë radhë sezoni është zgjatur
deri në nëntor, në fillim të nëntorit, mund të flasim një numër rekord vizitorësh, që muzeu i përballoi me sukses. Vazhdojmë këtë vit, spanjollët mbajnë një numër të lartë, është në top listën, janë spanjollët, polakët dhe italianët. Pastaj vinë vizitorët nga Franca, Gjermania, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga vendet arabe. Kemi një lajm të mirë sepse kemi rifillimin edhe të grupeve nga Azia e Largët, Japonia, Indonezia e kështu me radhë. Ne jemi shumë entuziast, presim një fluks edhe më të madh vizitorësh dhe një interes shumë më të madh edhe nga agjencitë turistike. Muzeu Ikonografik Onufri, që mban emrin e një prej kryemjeshtrave të pikturës shqiptare të shekullit të 16 Onufrit, përbëhet nga një koleksion prej 173 objektesh të përzjedhura, nga një fond prej më shumë se 1500 objektesh që i takojnë fondeve të kishave dhe manastireve të Shqipërisë. Një macë shpëtuar nga forca zjarfikse në lagjen Liri në Fier. Macja kishte mbetur në një shtyllë elektrike të tensionit të lartë. Zotët e macës lajmëruan shërbimin zjarfikës, të friksuar se ajo mund të rrezikojë. Operacioni shpëtimit nuk ishte aq i lehtë, pasi energjia nuk ishte stakuar. Pas disa minutash përpjekje, më në fund, zjarfiksit kanë mundur të zbresin macën nga shtylla. Shpëtimi i macës ka ngjallur kureshtjen e gjithë banorëve të shqetësuar për fatin e saj, të cilët kanë ndjekur nga afër punën e zjarfiksve deri në shpëtimin e macës. Kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për të informuar në çdo kohë me lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ju ftoj të vizitoni faqen balkanway.com, aty mund të ndiqni dhe News 24 në live stream. Falënderoj për vëmendjen tuaj.